când rugărie dumești prea sângeale, ne iertă të pasosul. Qindra njerëz janë bërë pjesë e festës së përvitshme duke kaluar natën pranë manastirit të Shën Vlashit në Durrës. Nata e 14 gushtit dhe dita e 15 gushtit shënojnë kremtimin e ditës ku Shën Maria ndëroi jetë. Besimtarët e shumë ortodoks kanë ndezur qëri, një lutur për më shumë fat dhe mbarësi për jetët e tyre. Pas qëndrimit gjatë natës në manastirin e Shën Vlashit, sot në mëngjes ata kanë marrë pjesë në meshën e shenjtë, që umbajt me rastin e kësaj të kremte të rëndësishme të kalendarit kishtar ortodoks. 14 gushti njihen ndër besimtarët e krishterë si Pashka e Verës, ndaj dhe në mbrëmje me qindra e mira ithtar të Shënmëris i drejtohen manastirit të Shën Vlashit në Durrës për të kremtuar fjetjen e së të rëshenjtës Mari. Si çdo vigjilje në 14 dhe 15 gusht kisha ortodokse, kremtoni jetë fjetjen e hyje lindëses, do me thënë ndërimin e jetës së Shënmëris, nënës së Zotit Krisht. Është një ditë që kretohet nga qindra besimtar ortodoks, por jo vetëm, pasi Shënmëria ka një rol të rëndësishëm në historinë e shpëtimit të njeriut. Daj janë të shumë ata që kanë një afeksion me nënën e Zotit dhe vinë ta kujtojnë atë pikërisht këtu në manastirin e Shën Vlashit. Të ardhurit shumë prej të cilve dhe familjar, me gra dhe fëmi, kanë ardhur dhe nga rrethe të ndryshme, por dhe besimtar që i përkasin besimeve të tjera fetare.